Të veshur në të bardha e me trëndafila në dorë, pranë varëve ponderojnë familjarët që nuk i njohën. Këta fëmi, bashkë me shumë të tjerë, janë bledhur për të përkujtuar të vrarët e masakrës e 25 marsit në fortes, Celin e fshatra të Rahovecit para 20 viteve. Terrorit të forzave serbe i ka shfëtuar Muharrem Popaj, i cili tregon për përjetimet nga kjo ngjarje. Ku imi shku nga lumi aty, nuk di vetëm kemi pa gjuhtje kumë nije, kom qenë narkofoma, mbi që dhe narkofoma kom qenë, pa asë një lumë kumë dalë për e serën vendit. Po të njëjtën ditë, njësoj kishtë ndodhur edhe në fshatin Celin. E kjo nën e ka ende të freskët kujtimin për djalin 14 vjeçar që ja morën nga duart. Mbi që kom me në shupi dore, atare, visa e më largu pak ma dhe e kom në krisën që kanë qurë njëra. Si pas kryetarit të komunës e Rahovecit, Qaso Kohe ishte komandanti UÇK-s, atyre u kërkoj vetëm një gjë. Ti varrosim të vrarët, ti varrosim me kujdes e parën në sy. Deputetja Ganimete Musliu, që ishte e praneshme për t'i nderuar të rënët, këtë përvjetor e lidh edhe me një ngjarje të ndodhur të hënën. Se Kosova ka Zot, edhe shmonë më së miri, edhe vendimi sotëm i marrë nga Kryeministri Republikës e Kosovës, Zotri Ramush Haradinaj me inicimin tim, që të shkarkoj nga detyra zëvendës Ministrën e Drejtësisë, e cila fyu gjakun e të rënëve tanë. Përfaqësues të fshatrave shprehen të indinjuar për mosdënimin e fajtorëve të masakrave. Ndërkaq, përveç 75 banorëve të Celinës, në masakrën këtij fshati u vran edhe 3 banorë, mysafir nga fshatrat për rreth.